Bismillahirrahmanirrahim. Fuqia e istighfarit. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Vërtet Allahu fal shumë. Andaj nëse dëshironi sukses, bereqet, falje, mëshirë, mbrojtje, duhet të thoni sa më shpesh Estagfirullah, Estagfirullah. Pikërisht në lidhje me këtë, një njeri erdhi te Ahmed ibn Hanbali dhe I tha që ta mësoj për diçka që ti mjafton të ati, dhe ai tha, fakultu Estagfirullah, thuaj Estagfirullah, nëse dëshiron bereqet, evlad halal, dhe të mira e falje edhe mëshire begati, duke I cituar ajetet të surës Nuh. Wallahu thot, Bismillahirrahmanirrahim, fakultu Estagfiru rabbakum, innehu kana ghaffara, yursilis samaa alejkum midrara, ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Unë ju thash kërkoni falje Zotit tuaj, sa I vërtet është shumë falës, që ai t'ju lëshoj nga qielli shi me bollek, e t'ju shumoj pasurinë dhe fëmijët, t'ju bëj të keni kopshte dhe t'ju jap lumenj. Pra këto ajete na tregojnë fuqinë e madhe pra të thënërit Estagfirullah.